Përshëndetje, miq, nga zemra e Tripolit. Kjo kishë mbas shpinës time është kisha e Markosit, një ndër katër shkruesat zyrtar të Ungjillit, i cili, mbasi ndroi jetë Jezusi i madh, erdhi me i herë në Libi për të shpërndarë frymën e krishtërimit. Shikojeni këtë kishë 2000 vjeçare se si është rujt dhe me çfarë respekti e trajtojnë këta njerëz të gjithë historinë e tyre ndër shekuj. Shumë respekt për këtë komb, shumë respekt për këta njerëz, të cilët do të dalin nga kjo vështirësi që po kalojnë. Është një komb i mrekullueshëm, është një komb që shumë shpejt do të bëhet motori i gjithë Afrikës. Respekte, miq, nga zemra e Libisë, nga zemra e Tripolit, në këtë kishë të shenjtë.